Më gjashtë unë rita nga gjumi, do përcil një burën që i kënë shpejt në punë, filovi tërmeti, po tërmeti i papar. Do me thënë u bëra gati 60 vjetë nuk e kësha parë këte. Edhe ra tre herë, po e tundi si të të thejmë, sa na ipi paniku. Pasaj tërditën e ditës, këshu kemi qenë. Po, frikës, kemi që më të themi frike laftarishme, si që shkoni dhe vetë në këto qadra, shpia me është bërë një copë, nuk banohet. Unë ngritëm gjithë në pese gjithë ngrirëm, në orën 6:20 unë isa përtiku në punë, punoj me sezon. Sa largojmë nga fshati, rreth 5 minuta, dëgjova tërmetin, si nuk u nga frika, nga të meri, jam këtu e brapa për më shpi, se kësha fëmit në gjumë, dhe pash gjendin, si ishte se shpia është e vjetër dhe pata frikë në do një dem të rend. Një zotë e disë është do betë më. Mes banorve ka edhe fëmijë si dhe grashtat zana.